Edhe një mandat Vjosa Osmani. Edhe është gru, tamam, është shumë e mirë. E sinqert, e aftë, nuk belban, fol anglisht. E Konjufca më pëlqen edhe ai. Konjufca, a? E drejtë ai si ka propozu, po mirë që s'janë përzi. Familja Jashari, a? Familja Pse po thu Jashari. kështu? Se kush mendon që duhet me kanë presidenti i ardhshëm i Kosovës? Me kanë presidenti me drejt, i çdo me kanë drejt për gjithë. Pa marrë parasysh që parti për këtë, pa marrë parasysh që ose mund për populli me zgjedh, po me shku në këto farë kështë shumë shtrajt me Po mendon që është e padrejtë këtu që po i zvarrisin proceset? Shumë, zvarritje. E tash ata din ma mirë çka kanë bërë. Veç keq kanë, zgjasin, po zvarrisin. A mendon që Vjosa Osmani ka meritu edhe një mandat? Unë e respektoj, Vjosën, a? e respektoj. A mendon që ka Shumë bërë respektoj. punë të mira ose ndaj punë Unë të e keqe besoj që që s'ka po. pëlqy? Po, mu më pëlqen shumë, ka pëlqy gjithmonë. Disa qytetarë tjerë ma herët na thanë që i afrohet me punën që ka bërë, i afrohet Ibrahim Rugovës. A mendon ti njëjtë ashtu që ka punu po aq sa Rugova? Tash, unë s'muj me vlerësu s'kum qenë në punë që thonë atje, po përshtypjen e kom që është shumë e mirë. E sinqert, e aftë, nuk belban, fol anglisht që duhet, i njeh gjonat, është e aftë studente, ku kanë qenë profesoreshën në Amerikë, e di unë. Në Amerikë është shumë e mirë. Po tash po shihet, Edhe kisha përshëndet. tash po shihet që edhe një mandat nuk mundet me kanë më presidenti Vjosa Osmani. Përveç saj kush mendon që është i duhuri? Është përmend Glauk Konjufca, ma herët dikush prej familjes Jashari ndon se kanë refuzuar ata. Mastina, e Konjufca më pëlqen edhe ai. Konjufca, a? Shumë. Njeri stabil, korrekt, i aftë, nuk ngutet, i gjakftoft. Mendon Ta që përshahen njëri me tjetrin atje, po vjen marrë këtë. Konjufca ma i qetë ashtu, e meriton. Qetë është gjithmonë një tempo të mirë. Njeri i ngritun. Ta më për president, po thu. Te po ajo që është e PDK-s më shumë, kaçorele këtë farë, katonari, a, se unë vetëm katonar, po i katonari keq. Mla, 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 E për fund, kush mendon që na ka prunë qëtë situatë, do më thonë qëtë gjendje krize që jemi? Unë s'jam gjendje me ditë aq, Si qytetari mendimi jot? Bas informacione, bas lojme që përcjell, i nati ynë që është, na jem njëri për tjetrin bash. E, kjo, këto parti tjera, tri parti tjera, Opozita, po thua? Jo, ata, ndoshta ka dhe ky që, po, kur tje këta, nëse kanë, se u kisha falë. Po besoj, kom besim me ta që janë stabil, sinqert janë. Se kush mendon që duhet me kanë presidenti i ardhshëm i Kosovës? Mendimi im është edhe një mandat Vjosa Osmani me. Pse mendon që Vjosa meriton edhe një mandat? Se do puni ka bo të mira. Për shembull, Po e për shembull me shtetet amerikane. Me Evropë ka bashkëpun. Qëre, tash edhe për si ka bo Albini, punë të mira ka bo edhe Albini. O kanë duft edhe një mandat me marrë Vjosa. Po tash, gjasat nuk janë shumë mëdha që Vjosa me pas edhe një mandat. Përveç saj, kush mendon që e meriton këtë pozitë? Po tash me meritu, unë tash edhe nuk jam qaq politikan, a din me ditë. Sipas teje, si qytetar? Tash, këta po thojnë me marrë një prej shoqërisë civile. Po. Tash nuk e di, te kemi na mjaft të Nështë na një që po të kujtohet, se ma herët është përmend edhe dikush prej familjes Jashari, mirë, po ata kanë Po, refuzuar. nuk pra, po tash qëre, aty e drejtë ai si ka propozu, po mirë që s'janë përzi. Familja Jashari, a? Familja Pse po thu Jashari. kështu? Pse ajo ka meritën e luftës, tash mu përzin politik, nuk dihet çka bën. E kështu kanë desht me rujt. Ma mirë me dejtona është politikës, a? Me rujt e shembull këta që ka bo në luft, edhe mes mu përzi sikur disa.